Ilir Metës i del situata nga kontrolli, 26 kilometra ja ke futur popullit këto 30 vite. President Ilir Meta e ka mbyllur ditën e djeshme në Bregdet duke bërë 26 kilometra vrap para perëndimit të diellit. Me bluzën dhe shallin e Celtic, Meta thot se nuk është e lehtë të jesh pjesë e kampionëve skocez, për më tepër nuk është e lehtë të fitosh titullin e 10 kampion, por sipas presidentit munden. Por këto pamje janë pasuar nga reagimet të ashpra të qytetarëve të cilët nuk e kanë kursyer Ilir Metën edhe pse në faqen e tij të rrjetit social. Ata i kujtojnë gjendjen e popullit shqiptar dhe sjelljen e presidentit në të tilla situata. Meta ndryshe nga herët e tjera që kujdesej që të ruante komentet pozitive të tipit suksese president, këtë radhë komentet negative si duket kanë qenë të shumta. Ja dhe disa prej tyre.